të nderuar pjesëmarrës. Pra të gjithë të dim se sot jemi të buar për shkak të dhunës u ushtruar gjatë ditës së djeshme nga Ivica Daçiçi dhe falangat e tij. Dhe kjo nuk është hera e parë. Që nga viti 2000 e këndej, jesitë të tilla të gjendarmerisë dhe policisë speciale serbe me radhë kanë traumatizuar, kanë terrorizuar popullatën shqiptare, qoftë në Bujanos, qoftë në Preshev, qoftë edhe në Medveq, ku shqiptarët janë pakic. Me aksionin e djeshëm, Ivica Daçiçi tregon përsëri, jo vetëm neve, por edhe Evropës e civilizuar, Evropës të cilës, pjesë të cilës pretendon të jetë, se nuk ka ndruar qasja e tij ndaj shqiptarëve. Se qasja e tij ndaj shqiptarëve është e njëjtë nga të shefit të tij, Miloševićit. Por si duket, Ivica Daçiç nuk i ka hesapet e mira. Sepse ai nuk e din se sa trashet dhuna e tij, shqiptarët forcohen. Ai gjatë ditës së djeshme, me eskadronet e ti të friksimit, deshi të friksoj këtë popullat, deshi të friksoj që të djelen mos të dalin të japin votën e vetelien. Por ndodhe e kundërta, ki mobilizimi sotëm, po të regon se cila është përgjegja jonë të Ivica Daçiçi dhe falangave të ti. Ai jo vetëm që sulmoi familjet e tona, jo vetëm që arrestoi vëllezrit e tanë, ai gjep përdhosi edhe institucionet ndërkombëtare, duke arrestuar edhe personi që për 12 vite me radhë punon atje. Ai përdhosi edhe lirin politike, sepse na arrestoi personin i cili është në listë për qytetar komunal. Kush e ka radhën sot ta çish? Politika e ti është se çdo shqiptar është terrorist potencial. Prandaj i themi se të gjithë jemi terroristë. Dhe ne të vijë tash të arrestoj të gjithë. Le të vijë nëse mundet. Aksioni djeshëm ka një qëllim, jo vetëm të fiksimit, jo vetëm të arrestimit, por të krijimit të situatave artificiale në Bujanos, të rikthimit të situatës para 2000 ditës. Por këtë ne nuk duhet të lejojmë. Këtë ne nuk e kemi arritur, nuk e ndejmë. Këtë ne e kemi arritur në mënyrën më të civilizuar të mundshme. Dhe këtë do të duhet të dëshmojmë edhe nesër më 6 maj. Do të duhet të përgjigjim e ftesës bashkërisht. Do të duhet të përgjigjim e zgjedhjeve bashkërisht për të thënë se Bujanosi është i shqiptarëve, se Bujanosi është i atyre që jetojnë këtu, jo i Ivica Daçiçit, do jo i falangave të tij. Krahje tonën sot në Bujanos janë prezent edhe përfaqësues të emisionit të OSB, si cili është po ashtu është goditur me këtë aksion. Dhe është turpruar. Dhe është prezent përfaqësuesi. Dhe është prezent përfaqësuesi ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të na dhënë për krahje, për të ecur përpara.